Të gjithë, jo, për esme, do të temë që nuk ka hakmarri nga këj popull. Në qofë se ti do të marrësh vesh nesër që unë kam qenë spioni jëtë, si që doli sot në gazetë për Holton, zotin Remzilani, kjo është një komprometim shumë i madhë. Njeri ju që drejton medjen, njeri ju që merë fondacionet e medjeve. Dhe këtu më vjen keqë, pa ju keni dhe njërës pjestartë medja sot, që kanë keni ishë bashkëpunëtorë sigurimit shtetit. Gjithë e dim qarapin, gjithë e dim apingën, gjithë e dim rrepsin, gjithë e dim bularin. Me lafe ka përneshe, nuk mund të ecim në panelin e zipit, kemi radhë. Jo, nuk janë... Jo, pra që kosa nuk ka një vendim gjukatë ose një dosje që unë të vedet letëzoj. Pa mirë, zëtja, të rëmë përse, sa vite një që flitet për Remzilianin Holta. Ore, flitet pra që kosa unë nuk letëzoj Holten që është një dosje serioze, atere unë nuk mund të besoj qarë thuet në përkafenet e Tiranës ose të Tropojës. Dakor. E para. Kje shumë të drejt, dhe unë për flasë, nuk përmënda emra. Pa ju pa jo. Unë përmënda pseudonime që thuan dhe midis parlamentit. Por në fakt, parlamenti këto pseudonime shumitën e herve i ka përdoru për presione politike të të njëtit krakun dhe krakun dhe krakun dhe krakun dhe krakun dhe krakun. Sepse politika, duke majtur ishë bashkëpunëtor të sigurimit, i ka ato në kontrol. Ato nuk mund jetë njërës lirë dhe vepron dhe bëjnë ashtu si që duhet kësaj politike që është ndërtu me falangat e punizmit. Kjo politikë është e njëta, nuk është se ka ndryshuar. Ka ndryshuar... A mendojnë që kësaj radhe do të ketë një politikë ndryshe? Absolutisht. Absolutisht nuk besoj. Absolutisht. Më bëri për shtypje sot dhe takimi që ishte me ishtë persekutuarit. Ku ishte Zoti Topi dhe zonja Gjosefina Topadhe. Gjosefina Topadhe kërkon që të hapen dosjet dhe kërkon që mos tjetë kriminelit. Jam shumë dakord, sepse nuk ka kartë morale një njëri që ka dhënë dënime për pushkatim, për agitacion e propagandë, për krime kundër shtetë, për mbysim, krime politike, a i nuk mund tjetë sot në gjykatë, nuk mund tjetë sot në sferat e politikës shtetit, apo dhe një jetën publike. Unë do të thëshë edhe për gëzarin, do të kisja një glik tilë. Kush ka qenë bashkëpunëtori i sigurimit shtetit, nuk duhet të jetë njëri publik. Dhe këtu është dhe komplikimi i medias, nuk është vetëm i politikës, kjo është një lojë e tërë, kjo ka dalë hapët, është nuk ka nevojë ta mçejë njerin. Dhe Malia, kështu që zonja Topalli përpara se të na kërkojnë dosjet e sigurimit të shtetit dhe ta luaj kartën e fuqishme të antikomunizmit si familje, zonja Topalli di më mirë se unë që i kanë qeveri dhe i kanë në grupin e saj parlamentar. Atëherë pse luan këtë kartë? Për të zhvendosur vëmendjen nga problemet tjera që ka Shqipëria. Sa herë është luajtur kjo kartë gjatë këtyre 18 vjetë? Sa herë është luajtur karta e dosjeve të sigurimit shtetit? Nuk duan t'i hapin dhe nuk do t'i hapin. Diçka të çuditshme, nuk. Sepse është fare thjesht hapin i dosjet për çdo person dhe unë kam drejt shoh dosjen kush ka qenë ai që më ka rekrutuar mua ose kush ka qenë ai që ka denoncuar mua ose kush ka qenë ai, është fare hapet. Demalia, ke menduar ndonjëherë që jeni çik më shumë se ç'duhet ekstremist, ndoshta kjo është arsyeja që asnjëri nuk e qen i pranueshëm dhe i pëlqyeshëm nga të gjitha sistemet? Absolutisht, nuk jam ekstremist. Unë jam njëri shumë tolerant. Unë nuk di që të njifem më shtonë rebel, më shtonë emërtimet ndryshme, por unë nuk jam, nuk njifem njëtën shëkerore që kam bërë Shqipërinë e njëri që t'jem rrugash që t'zije me grushta që t'bëj banalitetet tila. Ky nuk është ekstremizm. Shëgjëria shqiptare duhet pastru nga kjo gangren që ka. Demalia, dhe pastrimi bëhet vetëm në përmjet moralitetit dhe ndërtimit shtetit ligjor. Me që jemi ke shtetit ligjor, si mund shpresojnë si qytetar, sot që ne ndërtojmë një shtetit ligjor, kur të ardhurit nga gjithë zonet e Shqipëris, kanë zaptuar tokat e pronarve, i kanë grabitur tokat e pronarve, a i revolucion fshatara komunist, këtë themu që është sot akoma, i kanë grabitur pronat e fshatarve, dhe shteti ligjeron vjedhjen, banditizmin, dhunën. Atëherë, ku është shteti ligjor? Tu ka marru shtetis drejtës. Merë në qënë kone Hamurabit, drejtën Romake, më tregoni një rast, kur shteti ligjeron banditizmin dhe vjedhjen. Kur, dhe të shtoj edhe një gjë, kur bëhe kushtetuta amerikane, Hamilton unë gretë dhe tha, unë jam për monarkinë. Gjitho abitën njëri ju që kështë luftu për Republikën. Si ka mësi? Po tha, jam për monarkin. Por monarku dhe tjetë ligji. Mi, më thuaj një institucion ku beson sot në Shqipëri. Të themi, beson të kë institucionë presidentit, ke institucionë i gjukatës. Ku beson Demalia si qytetari? Me që përbënda ligjin, edhe të lidhë me Hamiltonin, ky është problemi me mas Shqipëri sot, që ne nuk kemi, ne kemi sistemin e drejtësisë, kemi deformum. Sepse sistemi drejtësisë varet nga politika. Unë nuk duhet krahasoj Shqipërinë me Amerikën, se do të jetë paradoks, por kolonat e shtetit amerikan nuk qëndrojnë
ke presidenti Bush. Nuk qëndrojnë as ke ne senatorë as ke. Qëndrojnë ke kolonat e pallatit drejtësisë. Në Amerikë, ka dhe në Amerikë korrupsion, ka dhe në Amerikë njërë. Por, ka gjë, kapi makina e drejtësisë, të futi në vorbul, nuk ka zotë kishme të ma. Dhe zotë i po të zbresin to, ka frika pallatit drejtësisë. Dhe kjo ma sistemin Amerikan. Ta që ju e fatë ku besoj. Do doja besoja dhe shpresoj që duhet besojnë tek institucioni i presidentit sot. Përse e thënë këte? Sepse presidenti ka tre element që pakën unë i di si qytetarit Tiranës dhe i si qytetarit Tiranës. Ka qytetarin. Të presidenti si individ apo të presidenti si institucion? Si institucion. Po pikërisht institucioni përbën dhe individi. Individi bën institucionin dhe institucionin përbën individin. Besim tre elementet ti. Qytetarin. Qytetarin. Originën familjare, ki nuk ka lidhe me komunizmin, dhe besoj të ka jo që nuk është peng i sigurimit shtetit. Këto tre element mund të bën presidentin që të luaj një rol fuqishëm për të dhënë një pamje qytetare këti vëndi. Dhe për të vendosur drejtësinë. Në një vend që nuk është vendosur drejtësia, në një vend ku nuk janë dhënë pronat, në një vend ku nuk janë shpërblyer ishtë për ndjekurit politik, në një vend ku nuk janë dënuar moralisht bashkëpunëtor të sigurimit shtetit, cilën drejtojnë sot shtetin, politikën, shqiptarë në tërësi, ky shtet nuk mund të heci kur në një rrug të drejt dhe të mbarë, por gjithë të zhvillimet janë Shqipëri, për të shofin janë kaotike, dhe kjo realisht nuk është demokraci, po është një demonkraci. Demalia